Përshëndetje të dashur teleshikues të UTV News. Intervista në UTV sot lidhet drejt për drejt me atë çfarë ka qenë edhe një nga temat e aktualitetit sa i takon edhe zgjedhjes së anëtarit të Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Kemi ndjekur seancën dëgjimore fillimisht të zotit Elvis Cefa e propozuar nga Partia Demokratike, ndërkohë që sot ka qenë seanca dëgjimore e zotit Ardian Visha i propozuar nga socialistët. Un kam kënaqësinë të kem të ftuar sot në studion e UTV News zotin Ardian Visha. Përshëndetje. Ju faleminderit që pranuat ftesën. Zoti Visha, për më tepër keni pasur një ditë të ngjeshur, me siguri ju kemi ndjekur gjatë seancës dëgjimore goxha të gjatë me pyetjet që kanë bërë deputetët socialistë dhe demokrat, në cilën ju keni prezantuar edhe idenë tuaj, nëse mund të themi kështu, në rastin e një miratimi nëse do të jepet në parlament për kandidaturën tuaj si anëtar i Këshillit të Lartë të Drejtësisë. Në këtë moment do t'ju ftoja ju dhe të gjithë shikuesit për t'ju rikthyer edhe një herë diskutimin që ka qenë sot në Komisionin e Ligjeve e do të rivim sërish në studio për të ndarur disa çështje konkrete sa i takon kësaj kandidature. Kandidati i propozuar nga Partia Socialiste për antar të Këshillit të Lartë të Drejtësisë, Ardian Visha, është prezantuar para Komisionit Parlamentar të Ligjeve, ku ju përgjigj pyetjeve të deputetëve në lidhje me karrierën e tij në fushën e drejtësisë. Pas dëgjimit të zotit Visha dhe pas pyetjeve në drejtim të tij, kjo kandidaturë për demokratët është e papranueshme, pasi sipas tyre kandidati është i politizuar dhe nuk ka një vizion të qartë për postin që aspiron. Konstatova dhe nxora këto lloj përfundime. Përfundimi i parë është që kandidati i sjell nga 30 deputetët që u shqyrtua sot, në lidhje me postin për të cilin aspiron të marrë pjesë, nuk shfaqë një vizion të qartë, të saktë, të plot, për aq sa koha dhe vendi e lejon, për atë se çfarë do duhej të kishte në mendje për të shpalosur nëse do dilte fitues dhe do të shkonte për këtë arsye dhe në Këshillin e Lartë të Drejtësisë. Flas gjithë një konceptin e meritës. Ka dhënë në çdo datë, në çdo ditë, në çdo dalje publike të tij në prokurorinë e Shqipërisë dhe shqyrë zotet janë publike. Ka qenë konfliktual, ka qenë jo institucional, ka qenë krejtësisht politik. Kjo është arsyeja dhe akrobacia politike pse ju e sillni sot. I ndryshëm është argumenti i socialistëve. Sipas tyre politizimi që mazhoranca po tenton t'i bëjë këtij procesi ka një qëllim, të merret nën kontroll Këshilli i Lartë i Drejtësisë. Sipas tyre kandidatura e zotit Visha plotson kriteret ligjore por edhe kriterin e meritës. Ky politizim i tepërt që po i bëni ka një qëllim dhe publiku duhet ta kuptojë shumë thjesht. Se normalisht kjo çështje duhet të ishte rutinë. Dy njerëz që një komisioni merr shikon çfarë përfaqësojnë dhe hedhin votim. Këtu po mobilizohen lloj-lloj hordhish, lloj-lloj presionesh vetëm që kjo vot të kthehet në një blok politik. Pse kush është qëllimi vërtet? Të merret KLD-ja me çdo kusht, të pushtohet pushteti gjyqësor për të mbyllur të gjitha ato gropa që dhe zoti Cefa bashkë me tjerë kanë hapur. Doli e qartë që kandidati ploson kushtet ligjore, jo thjesht dhe vetëm nga pikpamja formale, por dhe kushtet që kanë bëjnë me meritën. Pyetjet e deputetëve demokratë në drejtim të kandidatit Visha janë përqendruar në karrierën e tij, në periudhën që ky i fundit ka mbrojtur ish-ministrin e mbrojtjes Fatmir Mediu për çështjen Gërdeci. Në këtë rast, ju keni bërë detyrën tuaj si avokat duke mbrojtur një klientin tuaj, apo keni qëndur i bindur dhe personalisht në pafajsinë e klientit tuaj, pra jashtë profesionit avokatit? Jemi në një situatë ku një krah politik, thjesht dhe vetëm, sulmon politikisht sistemin gjyqësor për këtë çështje, u a themun pse, për të fituar kredo politike. Keni ju një koment mbi sjelljen e politikës të marrëdhënie me gjyqësorin dhe sjelljen e gjyqësorit në këtë rast të marrëdhënie me politikën. Për rastin konkret, por dhe si fenomen. E kam mbrojtur zotin Mediu dhe i qëndroj mbrojtjes që i kam bërë. Natyrisht, unë jam një teknik në çështje. Edhe si prokuror, unë nuk kam parë kur nëse i pandehuri imi mundshëm apo viktima i përkisë apo i përket një partie të caktuar politike. Sërish këtë, po synoj ta bëj edhe këtë shembull kërkoj t'jap gjatë punës time si avokat. Unë nuk e shoh klientin tim se kujt partia i përket dhe çqëllime apo ngarkesë politike do marr puna ime në mbrojtje të tij. Por u shpreha tek pyetja e mos gaboj zotit Paloka, që kanë besuar dhe vazhdoi të besojnë pafajsinë e zotit Mediu. Por kandidatura e zotit Visha që mbështetet nga grupi parlamentar socialist, por deputetët demokratë është edhe një lloj autokritike dhe tërheqje politike që Partia Socialiste bën nga çështja e Gërdecit. E përsëris edhe një herë mendoj që propozimi 30 deputetëve socialist dhe votimi që me sa shohun do të bëjë i gjithë grupi socialist pro kandidaturës Zorit Visha
për mua është thjesht një tërheqje politike nga çështja Gërdec. Ndërkohë pyetur në lidhje me raportin e prokurorisë së përgjithshme dërguar në Komisionin e Ligjeve, Visha ka lëshuar akuza të rënda për kryeprokurorin Nina Rama. Zoti Visha ju referua dhe një konflikti të hershëm mes tij dhe kryeprokurorës, të lindur nga transferimi i tij nga prokuroria përgjithshme si prokuror në Gjirokastër. Konkretisht, keni pak parasysh jo kompetent, do të fjalë për prokurorin e përgjithshëm, të pamoraçëm në çkuptim në etikën personale të prokurorës së përgjithshme apo të institucionit që drejton prokurorin e përgjithshëm profesionalisht dhe pa konsiderat është për persona të drejtë për drejt apo për institucionet të presidentit dhe të prokurorisë së përgjithshme. Për sa i përket imoralitetit pretenduar ndaj titullarit të institucionit prokurorisë, të vazhdoj ta pretendoj dhe nuk e kam në aspektin e përgjithshëm kësaj fjale, e kam në aspektin e përveçëm. Është detyrë e titullarit të institucionit prokurorisë, veçanërisht tek prokuroria shqiptare që funksionon në mënyrë tërësisht centralizuar, që të mos nëpërkëm në dinjitet varësit e vet, cili do qofshin këto në çdo lloj rangu. Çmoj që për punën që kam bërë 10 vjet, minimumi i moralit dhe këtu kam konstatuar mangësinë, do duhet ishte thritja përballë e individit dhe konsiderimi ba përball me të se përse largohem nga detyra e drejtorit të marrëdhënie jurisdikcionale penale më jashtë. Kur nuk ka kurajon të përballet me individin që largon prokurori përgjithshëm si individ dhe institucion, po doni merrni, shkurajo do ketë përballet nesër me krimin. Një javë më parë komisioni zhvillon një seancë dëgjimore me kandidatin tjetër Elvis Cefa, i propozuar nga majoranca dhe që aktualisht mban postin e drejtorit të Agjencisë së Kthimit dhe Kompensimit të Pronave. Dy kandidaturat për vendin vakant në Këshillin e Lartë të Drejtësisë pritën të voton të jetën në seancën parlamentare me një votim të fshehtë. Në fakt, me qëllim e risolëm dhe njëherë në vëmëndje diskutimin, sepse ka qenë një diskutim shumë i gjatë në Komisionin e Ligjeve. Unë do doja të ndaleshim fillimisht në mënyrën se si e keni pritur momentin e parë, kur emri juaj u propozua nga 30 deputet të PS-s për të qenë në antari i Këshillit Lartë të Drejtësisë. Sipari, faleminderit për ftesën, vi në respekt televizionit tuaj në këtë studio dhe çmoj që në bërjen e kësaj pyetje të sqaroj për ju dhe opinionin atë që ndoshta nuk doli sa dhe si duhet nga debati publik në Komisionin e Ligjeve, që iniciator i gjithë sa ka të bëj me kandidimin tim si person për postin e antarit KLD-s jam vetëm unë. Natyrisht që mbështetja që 33 deputet të Partisë Socialiste më dhanë më impenjon në aspektin moral, është një nder jashtëzakonshëm për mua dhe e çmoj e falenderoj personalisht edhe nga kjo studio gjithë secilin prej deputetëve që ka firmosur. Por nuk e shoh këtë propozim të 33 deputetëve të Partisë Socialiste si përpjekje politike për të nxjerrë një kandidat që është afër simpatisë apo të qenurit si politikan të individëve apo grup individëve të Partisë Socialiste. Unë e shoh këtë si përpjekje duke lënë modestinë më njanë për të Partisë Socialiste të atij grupi që më ka propozuar për të sjellë në institucionin e KLD-s që duhet të jetë institucion tërësisht i pavarur nga politika, mirë dhe autonomisht qeverisës së gjyqësorit, individ që nuk kanë të bëjnë drejt për drejt me politikën, por që kanë një kontribut mirëfillt dhe të provuar tashmë për sa i përket profesionalizmit, cilësisë dhe integritetit në gjyqësor. Mundjeni që po detyrohem të them këto fjalë për vete, por kështu e shikoj propozimin e Partisë Socialiste. Në fakt, në këtë rast, unë do duhet të ndalësha tek pjesa profesionale. Pra, nëse do të flasim pak për Këshillin e Lartë të Drejtësisë, si do të vlerësoni mënyrën se si ka funksionuar deri më tani ky institucion, duke pasur parasysh faktin që një nga pyetjet që shtruar edhe gjatë seancës dëgjimore të ditës së sotme, ka qenë pikërisht mënyra se si ju e shikoni dhe marrëdhënien e drejtësisë pra gjykata dhe pushteti gjyqësor me politikën. Në këtë rast, si do ta përkufizoni punën e bërë deri më tani nga KLD-ja dhe si e lexoni në raport këtë institucion me politikën? Unë vetëm subjektiv dhe opinioni im është vetëm opinioni im dhe kaq për sa i përket vlerësimit të institucionit. Natyrisht që kam mbretet e mia për punën dhe performancën deri më sot, me veçanërisht në aspektin publik të institucionit të lartë të Këshillit Lartë Drejtësisë, mundet të jem gabim në këndvështrimin tim, por shmoj që disa pritmetave themelore të këtij institucioni kanë të bëjnë së pari me
shfrytëzimin e ti si kulër ngjizje të karakterit politik të individëve që kanë punuar disa prej individëve më sakt në kryetarit përkatës që ka punuar në këtë institucion, sikurse të vërej raste të keq përdorimit mediatik apo mos përdorimit në një kohë që janë detyruar të paktën të kenë transparent transparencën vendimarrjet e tyre me rëndësi etike për gjyqësorin në vend. E përveç kësaj kam dhe vërejtjet karakterit profesional për individ të caktuar, por që nuk do ishte etike ti bëja veçanërisht kur ata nuk janë përballë. Unë nuk marr përsipër që me zgjedhjen e mundshme time të korrigjoj gjithçka. Aq më tepër që është institucion kolegjial dhe që vota ime është thjesht vetëm një vot. Ajo çka unë marr përsipër dhe premtoj nëse do të zgjidhesha është që pesha që do jepja votës time do ishte maksimalja e mundshme në drejtim të seriozitetit me cilën këtë votë do jepja, në drejtim të drejtësisë me cilën do jepja.